Tiran, Shqipëri, 27 prill. Profecia e një thallxore e cigane u përmbush sot, kur 21 vjeçaria kontesha hungareze-amerikane Geraldina Aponi u bë mbretresh. Nusja e Ahmet Zogut, 42 vjeç, mbret i shqiptarve. Kështu do të shkruante The Washington Daily News në 27 prill të 1938-s. Historitë e gazetave, kryesisht ato amerikane, nisin me kërkesën që do t'i drejtohet Vatikanit për të lejuar martesën e mbretit Zog të Shqipërisë, musliman, dhe të fejuar së ti, katolike, komteshës Geraldine Aponi e Hungarisë. Me disa regullime, Vatikani e lejoi martesën e ardhshme të mbretit të shqiptarve Ahmet Zogu me komteshën Geraldina. Papa Piu lejoi martesën, me kushtin që fëmijët e dalë nga kjo martesë të rriten sipas fesë së krishterë, shkruani në këtë mënyrë gazetat e kohës. Me një gjuhë të vendosur, karakteristike e papës, ai tregon pozicionin e shikimit bekuar dhe konditat e vendosura për lejen e martesave të përzjera. Papa deklaron se këto janë të njëjta, si për sovranët, ashtu edhe për besimtarët e zakonshëm. Gazeta britanike The Daily Mail do të botonte më 13 prill të vitit 1938 një foto të mbretit Zog me të fejuarën e tij teksa ata kanë shkuar për ski në malet e Shqipërisë. Ndërsa New York World Telegram në 25 prill do të shkruante: një banket në ballatin modest të mbretit Ahmet Zog në Tiranë do të inaugurojë 3 ditë feste kombëtare që do të mbarojnë të mërkurën me martesën e mbretit me komteshën e Hungarisë Geraldine Aponi. Mbretit dhe mbretreshe ardhshme do të presin anëtarët e familjes mbretërore, të afërm dhe miq të komteshës Aponi, të gjithë trupin diplomatik dhe anëtarët e qeverisë. Chicago Daily Tribune, 26 prill 1938. Dita e parë e festimeve filloi me një përshëndetje prej 21 të shtënash pushke dhe një peligrinazh në varrin e nënës mbretresh, pranë legatës amerikane në periferitë e qytetit. Diplomatët e huaj, miqt nga jashtë dhe anëtarët e qeverisë të parlamentit u ftuan në pritjen e sotme. Midis tyre ishte Hugh Grant, ministri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, dhe zonja Grant e Birminghamit. Ala Morris Hughes e Illinoisit, sekretarja e parë e legatës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zëvendës konsulli Erich Hoffman i Wisconsin, ministri i jashtëm i Italisë, Conti Ciano, i cili qeftuar si delegacioni kryeministrit Benito Mussolini dhe Duka i Bergamos, i cili mbërriti në Durrës me jaht, erdhi si përfaqësues i familjes mbretërore italiane. Italia, theksohet në gazetat amerikane të kohës, është mbrojtësja më e fortë e Shqipërisë. Kontesha romano-katolike dhe mbreti musliman u martuan në një ceremoni të thjeshtë në bibliotekën e Pallatit Mbretëror përpara të ftuarve të rëndësishëm mbretërore të huaj, gjashtë motrave të mbretit, nënës së nuses, Gladys Virginia Stewart e New Yorkut, së bashku me dajën dhe tezën e saj. Gjithnjë sipas asaj që raporton shtypi i kohës, ceremonia u mbajt në një atmosferë gjysmë perëndimore dhe gjysmë orientale. Ata u deklaruan burrë e grua nga Hishmet Delvina, nën kryetari parlamentit, pasi ai kishte lexuar kërkesa dhe kodit civil për martesën para 200 të ftuarve dhe antarëve të familjes mbretërore. Pandeli Evangeli, kryetari i dhomës së deputetëve, lexoi dokumentin, të ngjashëm me ritet e vendeve perëndimore. Ai u asistua nga Andrea Sacchi, kryetari gjykatës së lartë. Mbreti dhe kontesha ju përgjigjen me po pyetjes nëse e pranonin njëri tjetrin, dhe Evangeli i quajti ata burrë dhe grua. Dëshmitar të mbretit ishin Conti Ciano, ministri i jashtëm i Italisë, dhe princi Abid, djali i sultanit turk Abdulhamid, kunati i mbretit. Dëshmitar për konteshën ishin tutori i saj i parë, Conti Antonio Aponi, dhe kryeministri Kocho Kota. Pas ceremonisë, Zogu e çoi nusen e tij të bukur në një balkon me pamje nga një shesh i madh, për t'i treguar shtetasit e saj. Ata u përshëndetën nga 101 të shtëna dhe nga brohoritjet e mira njerëzve. Gegët kreshnik nga veriu dhe toskët me opinga me xhufka nga jugu lanë me njanë mos mërveshjet e tyre dhe pinë verë nga kacekët e njëri tjetrit, për shëndetin e konteshës Geraldine Aponi, e cila u bë mbretresha e parë shqiptarëve.